Kaloj po lëra atë, kaloj çik teatë, kaloj. Ma kaloj mos e kaq hapësir kemi. B52-shin ma kaloj çik këtu Lalit, po hajde. Kalojnë ti B52-shin. Po ta dhash një turinve. Ashtu? B52-shin me kanaçe xez, po, me energji shpërthyse. Po, po. Po e kam për veten ti me mërë të keqe. Ashtu, ha? Ty maksimumi e di qa mund t'jap. Ha? Të stiru lapshin se s'kam më boj. Urdo. Urdo, urdo, nëse. E letë vi karikatura e ditës. Oho, Dori, shiko tani duhet ta kuptosh drejt. Shumë burra dhe shumë gra, shumë vajza dhe shumë çuna kam pasë tre këndshin e virusit në shtëpi. Kjo është? Divan, frigorifer, televizor. Televizor, frigorifer, divan dhe s'kam faj, kilet kanë bërë të tyren. Ja, mos gjenja, është fake news, është lajmë i rem, dhe... është shumë mirë zonja më. Vërtet? Sinqerisht, bilesi duen dhe 2-3 kile, dhe i sa të këputet faraja. Ashtu? Po kaq për burë, shumë mirë është. Le të vinë monitorit. Forca. Zonja dhe zotërinj, ju përshëndesim dhe ju lutem pak vëmendje sepse filluam monitorimet ne. Do ta nisim nga mendimet që kanë dhënë disa njerëz lidhur me ku do të ndërtohet teatri i ri kombëtar. Ah, filluan dhe me këto tani. Po po, nuk na rrihet. Se patjetër tek gjurma e teatrit të vjetër, pse të mos bëhet teatri i ri diku tjetër, për shembull bulevardi i ri. Po pse të bëj për shembull te bulevardi i ri, mos bëj te kodra e diellit. Po mirë, pra, diku ti kudo, ja, kudo tjetër, po pse tek gjurma e teatrit të vjetër? Po. Mund të ishte edhe te piramida për shembull. Po pse ke piramida? Edhe unë nuk jam dakord të bëjmë teatrin aty ku ishte. Po pse? Nuk dua. Po ku do ti? Në Laprak. Pse? Ti kudo? Në kombinat duam. Pse në kombinat? Po ku? Në Laprak, se ma bën zemra rak tak, rak tak. Pse të mos bëhet teatri i ri diku tjetër, për shembull bulevardi i ri? Po pse të bëj për shembull te bulevardi i ri, mos bëj te kodra e diellit. Po. Mund të ishte edhe te piramida për shemb. Po pse ke piramida? Se ashtu, se kështu, se atje, se këtu, se këtu, se atje, se. Ndërsa tani do të shkojmë në fiks fare. Aman moj Paloma, sa e pamëshirshme që je dhe te fiksi ngulje sy tani? Tani do të vi pak ajo, edhe për ju goca se s'keni lexuar gjithë sa i kohë, lexojeni pak. Thënien e ditës. Oh. Cili është dallimi midis politikës edhe këpucëve? Aha. Këpucët dallohen lehtë kush është e majta dhe kush është e djatha. E kuptove gabimin? Jo. Jo. Pyetja e dur në këtë rast është: cila përdoret për sendet, ndërsa kush përdoret vetëm për njerëzit në rregull? Sigurisht, shefe. Kush monitorim e ka radhën tani? O kokë, cili monitorim thuet, e zeza unë me ty, po shkojmë në ABC News, sepse kemi një pyetje halal nga kolegu ynë Gjafo. Oh. A ishte haram prishja teatrit dhe dhuna që pasoi gjatë muajt Ramazanit? Kjo është një pyetje që realisht mua e kam tepër të vështirë që ti përgjigje më është haram apo jo. Ja, kjo është pyetje kalibri. Dhe lam i ftyrën e Tiranës pa fjalë. Ore, je mirë ti më? A, kjo është pyetje avall, sepse gërshetohen gazetaria, feja dhe prishja e teatrit. Po pse ka prishje objektesh halal? Sigurisht që do të ketë. Pavarësisht se në asnjë shkollë të gazetarisë të botë nuk ka përcaktim të tillë, por kjo për mua është gjetje, është gjetje, është gjetje. A ishte haram prishja e teatrit dhe dhuna që pasoi gjatë muajt Ramazanit? Kjo është një pyetje që realisht mua e kam tepër të vështirë që ti përgjigje më është haram apo jo. O benestrak forla, ma ju dorën o Allah. Tani do të shkojmë në emisionin Open, sepse po diskutohet tema teatri, çdo të ndodh. Dihet ajo do bëhet një teatr tjetër, po çdo. Shiko më mirë dhe lëri mençuri, do japësh mend për të gjitha ti. Diskutimet për projektet ndoshta do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Unë dua të dëgjoj nga zonja Manastirliu nëse është e mundur. Manastirliu? Si, Manastirliu, po, sepse në fakt duhet edhe Manastirliu të pyesim për Covidin. Zonja Margheriti, atëhere, përse... A, për mua nuk ka faj kolegja. Fajn e ka kryeministri i cili zgjedh ministër me mbiemrat të tillë. Ja, pse nuk më ngatrojnë mbiemrin mua, për shembull, ha? Si më thua se duhet të ishe ministër se ke mbiemër të thjeshtë? Unë nuk ta zgjamoj, por për të lehtësuar punën e kolegëve në studio. Nuk do ishte keq ta shikoni dhe mbiemrin tim si një variant për ndonjë ministri. A po vdiqe për një copë ministër që vdiqe? Ja, atë ja. Diskutimet për projektet ndoshta do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Unë dua të dëgjoj nga zonja Manastirliu nëse është e mundur. Manastirliu? Si, Manastirliu. Zonja Margheriti. Margareti. Manastirliu. Zonja Margheriti. Margareti. Mos ndikon. Mos
ishin dhe monitorimet. Ju urojmë një mbrëmje sa më të qetë. Dhe të shkëlqyer, mos harro asnjëherë të shkëlqyer. O më fal, më fal. Ja të fal, të fal. Ky ishte fiks fare edhe për sot. Shihemi nesër me çuditëra të tjera. O, goca, goca se harrova. Por e ku i bini këto ushqimet ju për shpinë? Te nazua, te nazua. Kush është nazua, o goca? Me mua, o me mua, te nazua, është nazua u asjell nga amulleti. Goca vjen në shtëpi. Po te Konad Albania më doro mjafton të kesh Konad Albania në telefonin tënd, që është aplikacion, doro. Edhe telefoni dhe Konadi tak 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 të vjen në shtëpi. Konad Albania. Po, aplikacion. Ça do ti për shkakun se ta bëj Lali Porosin? Ça do? Devi. Ha. Foja. Të gjitha nga 24 pa para. E di. Kremviçe.